Mirë mëngjes, Valdeta. Mirë mëngjes. Mirë se ardhët në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Na si që jeni këto dhe fillimisht më lejoni që shprehu ngushëllimet për gjyshen e cila është ndarë nga jeta në moshën 108 vjeqare, por besoj që keni kaluar një pjesë të madhe së bashku me të dhe keni shumë çka për të rrëfyer rreth jetës së saj. Faleminderit shumë dhe fillimisht po duam të falenderoj edhe si Klan Kosovë për kujdesin që keni treguar për gjyshen. Edhe për mes historisë që ju keni bo edhe kohë më parë, edhe gjatë ceremonisë të dvarimit, dhe më thonë shumë njerët janë informu për te dhe kanë ka përqu qatë dashnin edhe fisnikrin që e ka posë. Kështë që faleminderit shumë. Dhot, jo thjesht vetëm një 108 vjeqare që mund të themi pa dyshim një ndër gjyshet më të vjetra të vendit tonë, por jeta saj ka qenë, ka karakterizu pozitiviteti, energjia e mirë, dashnia që ka pasur për familjarët, për rrethin e gjerë, për vendin e saj. Si do ta kujtoni ju gjyshen? Na edhe si familje, edhe si mbesë e saj, edhe me shumë kënaqësi si shoqe e saj, se thoj kene jemi shoqe. Kemi qenë më të vërtet dhe bekum që e kemi pasë në familje, këtë muzë, dhe më thonë gjyshen tonë, ashtu që shëthate edhe ju, gjitha ta që e ka njohë personalisht, dhe më thonë, kanë njoftë për atë energjinë e mirë që ka pasë, atë pozitivitetin, më atë busqeshin e saj karakteristike dhe një humor e ka pasë që e rëzakonshëm. Edhe ata që se ka njoft personalisht, dhe më thonë ajo të një tati ka përqupër mes fotografive apo të videove të shkurta që ka njerune, dhe më thonë i kam postu, po da ajo ka udhëtu, ka lëviz shpesht, dhe më thonë ka vizitu shumë njerës edhe ka qenë vitale deri në fund, kështu që kemi qenë me të vërtet të bekumur, ne jam i njohë se shumë që kam pas atë knasi edhe mundësi me që jena ofërsoj. Dhe më thonë edhe me mësu shumë gjana për saj. Keni kalu një kohë të gjatë me të, keni qëndrua për saj, ju e thatë shumë mirë, ajo jo vetëm që ju ka pasë në besë, por edhe ju ka trajtu si shoqe. Po, absolutisht, ajo ta ka ofru një atë sigurin, dhe më thonë me atë që ke mujtë me pyjtë gjithë shka, dhe më thonë nuk ka pasë të jenë tabu për te. Dhe më thonë, po flasë, jo veç, dhe më thonë, viteve të fundit për të njëtën, për sa unë e një. Kër kam qenë e vogël, gjithë e kanë ditë se dhe në shkurë cikur ajo, se ajo ka qenë, dhe më thonë, ma e vogla me trupë familje, edhe këgja më rritë keme, në gjakur të qini ke ka gjyshës, edhe unë gjithë i kam vesh, dhe më thonë, teshat e saj, dhe më thonë, mantilin, këmishën, shamin, syzat, edhe gjithë e kom imitu gjyshën, për e vogël. Dhe më thëmë me atë karakterin e soj. Tani, me vite, natyresht, dhe jam su, një jam fërmësu, edhe jam kje që jam sot edhe falë soj. Urtësis të soj, dhe më thëmë, edhe të në atë mirësi që ajo ka rezatu gjithandej. Dhe më thëmë, ka qenë let me dorë gjyshen. Ka qenë e pa mundur një njeri me po, me taku, edhe mësë mja mora e zemrën. Që e na e me konë, për një me unë gjithë të isha o e gjyshe, kur të adonë, mu gjithë më ka da është me ty. Unë tani këm qenë edhe ma fatlume se do tjerë, se e këm pasë edhe shoqe të ngushtë, dhe ajo veç, gjithoj ke shoqe, kalamoqe. Kështu që kemi udhëtu shumë, më thonë, edhe vishë nga dyja. Do t'ju mungojnë udhëtimet, sigurisht, apo? Absolutisht, edhe udhëtimet, po edhe ato bisedat tona, dhe më thonë, qështë e thashë për gjithë shka, unë e kam pytë prej kur ka lindë, ajo, 1915 ka lindë, edhe prej që kam bajt men për vetën, unë e kam pytë edhe, dhe më thonë, momentet ma të fështira tjetës soj, momentet ma të mira, qështë ajo i ka te i kalu, edhe, dhe më thonë, për shumë gjona, edhe që s'kam ditë i kom pytë, po që kjo ishte vitin e kaluar në ditë lindin e soj, 1908, ishim të restoran Rapsodia, dhe më thonë në Lezhë, ishim në një vizit që shethash për ditë lindje të soj, kemi dash gjithë me festu, 108 vjetur, kjo ishte gjysha kur del, më ka përkra gjithë kënë rukëtimin tim në fushat, këto ishë njëra prej aty në hajgoreve apo batutave që na i ka të regu gjithë sere kemi po. Ju përmandë të shpesh dhe Shqiprinë, si ishte, qëfar lidhe kishte ajo me shtetin shqiptar? O, thë i ke zemra malë për më bëhet për përshkoj. Edhe e ka pos pikë nështë abdu me të regu një
Një rëfim shumë shkurt, kur edhe në gjithë nisëshim në gjithë herët. Pavarësisht sa ditë rrishim, dhe më thonë, apo nëse u ktheshim rana ditës, herët më pes, të ki hajde më ardhë, si i kryke e ritualet, se gjithë është falë, edhe, dhe më thonë me shku. Në kufi, po eshe ajo letërjeftimin e saj, dhe më thonë, atërit dikun se di, nështë ta 105 vjetë, 106, kur i ka bo, thot, oj, gjyshe, po si je, ajo, thot, kur qysh, thas jam, thot, pse, këne e shirke që aje pozitive, kur qysh që i ka jam, ti shqiptare, në shqiptare, këtës do të me pas kufi, dhe këtës do shme kona të. Ajo tani për qeshe, thët, po, gjyshe ke të drejt, po, s'kam qa me botë, ke, po, ki qa ban, po, në, thët, ke, e fëllë mësonal, kur, dejt hje këtë kë kufi, dhe ke që mbesa jam, thët, ke, kjo fëllë, s'nallet kur, e për në s'nallet kur, dejt botë, ke të mirë Kosovë. E, ajo tani, a pas shpesa shumë, edhe shpirt aktiviste e ka pas, e i thët edhe ajo, oj, gjyshe, tha, pa shëndetin se du të më mësu për e teje, dhe kjetë e drejtë se du të më së ndole me asë njëherë, kështë që e ka dorsht shumë, dhe më thënë, Shqipnin, dhe mënyrën e soj, dhe më thënë, kur doj keme shku në kruj, kemi qenë disa herë. Ka kërku vetë të shkuj në kruj? Qëm të Skënderbeu, të ke. Kur doj keme shku në Vlorë, të ke qëm të Isa, edhe të Ismail Qemali, dhe të Isa Boletine, edhe në Durrës kish qef me shku, ku doj që kish dëgju për na historie, dhe normal që akum prish, e ka pos atë venë në sojtë preferu të bonita, dhe kësa aty i ka kalu edhe pushimet, edhe me i taku njerëzit që ajo veç i njofke. Êshtë familiarizume ta. Tani edhe shoqet e mija që janë atje në Tiranë, dhe më thonë disa dhe prej atje, disa dhe që kanë shku viteve të fundit, edhe thërmi ato shoqet të shë, edhe normal me zi preqin me e po, që s'ka nejt kur vet, edhe unë jam knaqë me te, kështu që edhe qështë e thash rruga, dhe më thonë që kena kaluna me te, edhe storje që ka tërgut qeshën atë, o nga njerë dosh me nolë kërën, me qeshë mirë, edhe e kemi vazhdu, kështu që ajo, dhe më thonë që ajo ka me mungu shumë, se cilë, në zdi, kur vjen 6 maj, që është ka me kalu ditën, se gjithë e kena planifiku. Edhe ditë lindin e 109, e planifikoj shim ku kena me shku. Dhe më thonë, të shaka. Kemi bo plan edhe për ditë lindin që... Si kena pas definu, po gjithë folëshëm e ku dojna me shku këtë herë, ku kemi me shku atje, se dhe në Kosovë, që të ndaj shkojshim. Po, edhe kur ishë ditë lindja, gjithë qysh dikun pak ma larë, gëdhe më se marë kërkan. Se dhe kishim atë, dhe më thonë atë, do sekretet tona, që kishim qef, dhe më thonë... Jeni ndijo e privilegjuar që ju ka dalu gjyshja nga të tjerët? Po, jam di shumë, bili edhe motrave, edhe vajzave togjës, edhe djemëve togjës, që të isha kalnës, e s'kon që me vësë më ju marë, veç e në gjyshja këna me shku. Po, edhe jam shumë me një se ta njëtën. Aden, se jam mësu, më kam mësu dhe gjyshja me qenë me një se pe gjithë shkoje që kena, mas pari të vnisë pe shëndetit, pe të mirave që i kemi familjes, njerëzve, rrethin, mundësive që i kemi, pra ndaj besoj që këtë pozitivitet edhe në këmë të rashgu prej saj se dhe këtë do të mja ditë këmë jetë në gjithë shkafi që i ka jam jo me lypë për tej dhe këtë vishë do të me punu për të mirë dhe këtë gjithë rrugë kanë me të qelë vetë nëse të mbyllet një dherë, 2, 3 o një dritore, gjithë që atje dikur ti e bën dherë të më thënë kjo më kam su mu asë njëherë më së më dërzu me rëndësirët Për zvjen të nejnë shpi. Gjysha ka gëzu shëndetë mirë dhe në momentet e fundit? Po, gjysha është ushqy mirë mas pari, dhe më thonë edhe normal ka posë aktivitet fizikë se është falë. Dheri viteve të fundit gjithë është falë, 5 herë, dhe më thonë i ka krytë ritualet e veta, edhe dhe më thonë është ka qenë shumë vitale, dheri kur dhe më thonë ka fundi djetorit, kur pat një aksiden shpi është ka rshit, edhe është thy kuka, tani është ka shku në spital, edhe pse operacioni ka kalu me sukses, dhe më thonë nuk ka post, dhe më thonë të rashe, po nuk mundi me lëviz një kod gjatë, e kjo tani veq ju, sa jo ka qenë e tilë. Nështë tani detaj me të regu për te, edhe që fletë për atë qëndrushmërinë e soj, edhe karakterin e fortë soj, është se kur dëshin mja regullu shtratin, ose të kja, rrisë e kur të plakë nga më ndresh një ushtratë.
unë e vetë, më thonë, gjithë ka dashtë vetë, dhe edhe kur kemi ecë me ka për kraj, të kejo, ecim kështu, veç jo me ka për kraj, ka dashtë me levizë vetë, më thonë e zoja e vetës, kështu që është ushqy që është e thash mira, jo nga kam su, edhe pse atyës, po jemi pash disiplinum se gjyshja, se nuk ka hangër kur diçka, dhe më thonë bukën e nëzetë, të sodit për shambëv. Gjithë ka thonë, kudo që ka shku mësafir, mos ju ka mjetë buka e djeshit, ose par djeshit, se ka dorë gjithë me hongër, nëse s'ka po, ose që ka thonë, jo, unë e i pelqe edhe pa bukë heqë, se të ke kjo veç dhe ke na bënë dëmë, e ka rujtë shëndetin, edhe është ushqyë ta manë që është duhet, edhe një tjetër gjohë që ka karakterizu gjyshen është se kjo ka ndoshur me të tjeret, dhe më thonë, kur nëse që do që ti ke japë, kjo se ka mojtë për vetë. Gjithë, edhe që do që ka posë, kjo ka ndohë me të tjeret. Edhe, sot do që kemi kalu shumë ku me te, kena menu që e kena njoftë bëllë. Po tash në këtu tre ditë të pomës që kanë, po du me shvizu më nësine, me falenderu, gjitha ta njerës prej cipeve të ndryshmet Kosovës, po Shqipërisë, Maqedonisë, Molit Zi, Kanort, njerës për gjitha ndej, për me nga të regu dhe rëfimet të rëshme për gjyshen që edhe nese këshim pas dit. Më thonë, kjo, kër ka pas njerëzit nevoj, ka shku ju është gjindë, nështë ta me dit tona, kër t'i kushën ka hup të ofërme në familjes, ka qenë aty, të regojshin që të kemë s'kishin bahtia, në sot s'kishim qenë, për shamën në një ras, kër ka pas në të gatres familje, dhe të më s'kishin bahtia me najtë si janë pajtu, kreqe, gjithë kush dhe më thonë njerës jemi, thë ke gjithë kush ka. Komunikimi ka qenë orma me e furtë e saj. Pra komunikimi, pozitivitete... Edhe besimi, besimi në Zotë, besimi në njerës, edhe besimi në energjinë pozitive, në optimizm. Thë ke duhet qatë menojshë, thë ke që ka jam nëse lypë probleme i gjonë, nëse lypë njerës të mirë, gjithë ke me gjithë. Nëse, dhe më thonë, që do që të lypë, kemi gjithë në këtë botë. Mishë do të me punu për to, edhe me ditë me lypë. Edhe kjo normalën problemet si këm lypë, kur, edhe kur si këm pasë. Pjesë, dhe më thonë, tjetës. Edhe tjetëra... Dhe me ndo që këtu ka ndiku edhe në gjatësinë saj, stili saj jetës që e ka bo. Stili saj jetës edhe kjo që do që ka dhonë, dhe më thonë, se të ke bënjë një të mirë e gjujë ndeti. Ka dhonë për kraje, dashurin të ka jepë pa kusht. Edhe, pra ndaj kjo ka jetu e tilë, se nuk e ka pas jetën e letë, absolutisht. Sigurisht, ka përjetu edhe korat të ndryshme. Vishë që fmitë saj, saj ka humë, do më thonë, njeri rënqethet. Saj ka humë. Edhe fmitë, do më thonë, tre djemë saj, do më thonë, janë kanë vdekë, dy nuse, rejat e saj, tani vlojëm, djallit, do me thonë, edhe vlaut, hastreti që ka pos, këtë aktorin Blerim Pecin e ka pos djallit vlaut, që shkoj shumë i ri, po gjyshja, mnyra që shë manifestojke edhe mërzin, edhe dhimbjen, do me thonë, vishtojke, edhe, do me thonë, o, gjas fundi, Sabiti Drizi që vdeshin që shurë vitit kalum, ta shkoj, thëke Sabiti, u bo bashkë me grune vetë, folin në atë botën e për taj me tash i tregën që ka ndodhë me njeve këtu, dhe i ke disot nga vjen rani edhe njeve. Edhe shpesh bësha i gore apë e fretë tëftese në i gjyshe, me të thirë. Dhe të itë nga vjen dhe gjese në të rrugje me gjithë, dhe më thonë nukut, i gjallin me gjallin, i vdekunin me vdekunin. Kjo thjesht nga kalon edhe qatë amanet që, dhe më thonë, jetën me jetu, ju vësh me egzistu, dhe i ke, duhet me jetu, e për me jetu duhet me dashtë. Edhe për, e vishë dashnija së mjafton, dhe ke edhe për marit e qëfar do suksesit, do të punë, do të shumë, shtu që kjo nga kam bajt, ama edhe humori, këte përdu me potencu dhe njëherë në situatat të matë fështira, kjo logaritë e vishë lufta sa ka përjetu, dhe më thonë prej, dhe më thonë edhe luftën e parë këja ka ndi, luftën e parë e dyte këto luftën ka qaku drenicës, dhe më thonë, burin e parë kjo e ka humbë me njëherë mas luftës të dytë botënore, në 45-ën. Dhe më thonë, ku ambeci në usë me dy djemë, tani është, atëherë ka qenë një traditë që është martu për kunatin e vetë, tani normal ka qenë edhe e periudhë shumë ndishme për te dhe për atjetërën, kjo storja në vete,
e ma pas tani i ka pas, dhe më thonë, edhe fëmijë të tjerë, po kjo afiniteti soj me gjithë gjithçka pozitive, gjithdo situatë, gjithdo njeri, dhe më thonë, kjo më ka fascinu. Për shembul, në një rast, kur i ka dhim të koma, dhe më rëmë, diçka nga një herë, se kështu hapas ka pikur gja, kur? Heq ka qenë e shëndechme, dhe ka dosht, dhe më thonë, me jetu e shëndechme, thëtë shkën dhe mjegu, vetë shkoj këtë mjegu, deri viteve të fundit. Thëtë doktor, po më dhemë koma, diçka si për ashtë, ja spjegon e shaj, li brezën, dhe to i loke, është normale me të dhimë dikon. Thë i ke mësu për me rakë, se i ke bodo vjetë, kjo i thëtë, doktor, edhe kje koma tjetër është mucë me këto, i ke po kjo së për më dhemë, kështë që dreqma dhe ke komën, se dhe ke... Se ti përqe ta ke kry shkullë, edhe të dole dhe ke mu më kanë thonë që gratës do të mikqyrë sa vjeti kanë. Edhe me një temperament soj edhe me atë bëzqeshen që edhe kur të ka qërtu, kur të ka këshilu, ajo të ka këshilu në atë mënyrë që ti ka qene pa mundër me ju idhnu. Se që ka... Nështë atë, ku me di sa vjet jetë me na e epzote, na kena gjithë të desh të moment me kujtime të mira për gjyshe. Sigurisht. Keni dhe mësime që kalon? Absolut. Unë ta njëtën o zohëm me fjallë saj. Më thonë, edhe jam mësu me falë. Falë saj. Se thot njëre, duhet me falë dhe ke përhirt edhe vetës tone. Edhe jam mësu me dorsht vetën. Se kena ka mësu që duhet edhe me për me mujtë me ndimu, dikuj duhet me kujdes mas pari për vetën tone. Se kjo dhe ke asë kisha mujtë nështë ta me kujdes për të tjerët, nëse shra kujdes fillimisht për vetën. Kështu që kjetë të kam su me qashtu, dhe më thonë, që farë do svida është që cilë jeta, mësme u trempë. Kur, dhe më thonë, ka qëndru, dhe më thonë, drejt edhe fort, edhe dike që komite i kalu që farë do svida, se dhe ke përkëshëm jem gjithë këtë botë, dhe ke do të me jetu, me lonë shaj, edhe me lonë fjallë të mirë. Për shemëll, që thashë ma heret për diso nxarje që trupin aurë në qëtë ke, dhe më thonë, s'ka të regu kur. Nuk ka të regu kur për diso njerës, diso familje që të regojshin që sidomos vajzat që janë rritje time, edhe fmit për gjithësish për vajzat i ka posë, kur thujnë ma pik topt, na të regojshin tash ato ishin 70 vjeqe. Kur na të regojshin, dhe ke... Më ka vdek nana herët, baba herët, nga në tisa veçnana ju ka vdek e këtë nga ka mësu dhe ke, që ka është tjeta, me u përgadit dhe ke për nësri, për krem të familjes, nga ka orë nga ka vizitu dhe ke me dit tona, se ka dit që s'kemi nonë. Po. Ose kër ka qenë nuse... Jështë në gjindë se sirit person që ka pasë të buj. Ose kër ka qenë nuse, se më shotin ceroj kjo është martu, kër ka qenë nuse... Dhe gjithëherë për ne të mdoja, ose në Ramazan, ose në festa që cila do kanë qenë, kjo ka gatu shumë dhe i ka thonë fëmive, shkoni, dhe më thonë, mja uquda aty në familje që kanë posë nevoj. E ka lëzëshin dhe bajgja dhe hola të ke, na ka njerë mërzitëshëm qyshë bren me shku se të ke duhet, kurës duhet, sërët ki me bolek, duhet me nda. Ose e kalon një, dhe më thonë, për rrëthortë, në rrugë kërësore, gjithë kalon uj me pi, dhe më thënë uj të fishëm, që ku me dit njerëzve i kapi, e tja ju vjen keq me hinë për shpijat huja, dhe ke gjithë dhët me lonë. Që kjo, ajo humanizmi soj, ajo solidariteti me njerëzët, ka qenë me të vërtet cilësin e jetës e ka pos, se di, ka qenë e lumë të në përmbushën. Dhe shumë pozitive. Po, absolutisht. Kështu po duket të jetë gjyshja shumë pozitiv. Gjithë ka qenë prodashnis, interesant, edhe zgjedhje që i kemi bënë njëtë, shemëll dhe motra ime shumë herët, të më thonë, para nështë 40 vjetë, ose 42 vjetë, të më thonë, shumë e rej ka qenë, edhe ka dollë tash me burin e saj, ka dollë tash normal nona ma është për të i thonë, po e rej kryë shkollën, dhe ke një herë, a gjyshja dhe i ke, shkollën me dashni e kryë njëre dhe ma mirë, se shkollën gjithë qysh, edhe shumë nuse në familjen tonë janë arsimu nëse janë martu treja, po i ka motivu ato për me shkollu, me vazhdu shkollimin. Shtë që kanë kry dhe i kanë përfundu fakultetet, i kanë përfundu magistraturat, edhe masi janë martu. Kjo ka qenë ajo vërime e energjisë. Miloti dhe po besoj jo vetëm Klan Kosova, jo vetëm emisioni Mëngjesit, por dhe shumë mediat të tjera dhe nga Shqipria kanë qenë të jetë kurështar, ta intervistojnë
gjyshën tënde gjatë kohës sa e ka qenë në këtë botë dhe gjatë kohës sa e ka qenë e shëndetshme, pra mirë me shëndet. Pse nuk pranoj asnjëherë? E, këtu të Miloti përdu me ndalë edhe përdu seriosisht, a i s'ka qef, po unë përdu me falenderu publikisht edhe në emën të gjyshes, se sërë e shikë e televizor dhe gja, kjo e djali i mirë, se unë gjithi thëjsha, gjyshe që kjo djali i mirë dënë ty shumë, edhe po ka qef me ardhë, nëherë kanë thonë me thirë studio, jo, jo, thë keqë partë, e ka posa ato, më zala, thë kesë, edhe është ani me ardhë, dhe më thonë teti, edhe kjo ka pas insistua, jo halo asë një qimë vjetë si ka pas bo, dhe më thonë gotë 10 vjetë, kjo dhe më thonë ka dashtë me bo storje për gjyshen, po i ka posa e disa parime, i ka posa disa kriteri, disa regullat veta. Thike, litë vjenë, kur dëni mirë se ordën është, se kë ka i mirë, edhe i peqej ke që i ke herët, se dha jo që gjithë herët. Edhe, po, thike, jo, që i ka jam, jo me ka mirë. Nuk u njëra hatë, edhe ja kena respektu, natyresht. Shumë mirë. U ka posa edhe, që shë thate edhe ju, disa gazetarë që kanë ordë, dhe më thonë, kështu në shpe. Nga Shqipëria. Edhe po, kanë dosh, kanë provun gjitha mënyrat, me kamerë kanë hy. O, mirë sërë, dhe të kemë, anë i pej Shqipënisë, kom qef me posë, mësa finë shpe, jo, djoli, jam heq ma kamerën. Në kamerë, thoi, këtë lutna. Nuk kom qef, për qka dush fole, dhe ke po, heq ma kamerën. Kjo, dhe ke, për mu, dhe ke, kjo gjithë fole, për mu, bëdhë. Unë esë kam qef, së njënda mirë. E unë, dhe më thonë, këto rukëtime, kom material të sojna me zo, kom shumë. Se kisha qef me i shkru se kje ka pos një jetë për një me tjerë zakonshme dhe mënyra që shë ka jetu jetën me tonë ato peripeti që i ka si jetëa, se është mësim për tjertë, dhe më thonë është edhe mësim sot edhe për mu edhe për kjo, dhe më thonë, 5 generata i kam ri. Unë e pa ta postu para disa viteve, 5 generatat familjes tonë, edhe ushtum, dhe më thonë, si familje, me mësu me qenë, dhe më thonë, një burim për një pozitivitet dhe për një jetë më të mirë dhe për me qenë më dobishëm për shoqëni, për familjen, shoqëninë e shtetin. Kështu që do ta bëj një ditë kur nuk i dihet kur, se besoj që ja kemi bërë këtij thesari, për ime ka qenë thesar juve që i familjes tonë, po gjitha ta që ka njofë gjitha i rreth dhe këto ditë për një me jemi halos për mëjme absorbu, tona të rëfime që kanë të regu për gjyshen. Edhe që në paska nike se kena ditë. Ju faleminderit shumë që kindoa këtë rëfim kaq personal dhe të veçantë me gjithë neve, me shikuesit e emisionit mëngjesit, jam e bindur që secili nga ne do të marrim nga pak nga jeta e gjyshes tënde, nga mënyra si ajo ka jetuar për 108 vjet, mënyra si është kujdesur për shëndetin, për familjen, për të tjerët dhe njëkohësisht energjia pozitive, komunikimi që ajo ka përqyer në stop. Faleminderit shumë edhe juve për këtë mundësi edhe jam shumë e lumtur që qëndrove e fortë si gjyshja, se e kom pas pikë dëftë edhe jam frigu shumë që kom e u ligë, po si duket energjia dhe prej atje, ka ardhë dhe të unë edhe në këtë studio që me të regu disa pjesë të tjetës saj edhe historisë saj. Qëndroni krenare dhe lumtur zërë, faleminderit zonja Valdete. Faleminderit shumë.